Ju përshëndes nga Krusha, sot finalja e madhe do hy s'pari te Ceti, pastaj do i vizitoj edhe gjitha lokalet tjera, me ju sjell atmosferën në Krushë të madhe, në vendlindjen e Lumbardh Dollovës. Ju urojmë suksese Lumit e Kosovës e Zot. Fitore! Ja, pra të lokali. Fitore, fitore! A, ju lumtë djema. Bravo. E kjo atmosfera, gjitha lokalet janë plot e përplot. Alberti, a po fitojmë? Ja, bravo. A po fitojmë sonte? Që kemi ja mërgimtarë tu. Agim, a po fitojmë sot? Roki, po. Kosova. Bravo, Roki. Që edhe Komora Dellova, na të lumë Komora. Ju bëftë mirë, Nori, a je përgatit? A, ky me dokun, me nënën në Shqipëri. A, po që ranë, që veç pja fillon. Këta janë gjenerata që rrinë bashkë e shkollës që mbladhen ma së shumti. Gjenerata, ja, ja, 74, 5, e vetmja gjeneratë që çdo vit të bohen ka 10, ka 20 shok klasës. Pa Sef, a po fitojmë sot, jep qere. Po fitojmë asfaltin e aty, po fitojmë çdo shysh. Këto minuta shtesë kemi fituar. A, minuta shtesë, a, që tash na killon nga e. A, a, ha, ha, lum Luli. Bravo Luli. Puna ma mirë ka më qenë, ja futja 4-5 gola në fillim, tap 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 tap, edhe po. A, të lum goja se. Shimi ma vonë.